Por mirë po është një institucion. Por shteti zguxon opozitë, ka rason se është vetë. O mirë, onë na nuk po thojmë, shiko, na nuk po thojmë që ta shteti duhet më shku edhe me abollogon federatës. Vet ata vet federata e futbollit duhet më kon vet patriot. Edhe duhet më bë ato qysh njëtin simbol që e ka kombi, që e ka shteti. Me bo, jo nuk o... Çfarë simboli e kem na hartën në Kosovës? Po qaj, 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 edhe kjo tjetë, edhe jona, qaj mungon aso? Kurzi, jona është, po edhe qaj mungon aso? Ku se vendosa, ku se vendosa për gjithajnit? Na, na, në uafi, ako, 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 është im ndryshëm. Lot federata ki. Qyre këtë Evropën, mos bëhëm na ma katolikës e papa. Krejt gjyre, na e kim qyre. Qyre Slovenis, që të qëto? Që të katër shumë? Gjyre, pilotin po që, hajde mos po këthemi, hajde pas kanë Sloven. Në Katar nuk ko komtoj që ko flamuin. Gjëtë ju që jeri duke në ndjekur lajme i fundit se ne që po e këthemi në lokën të televizori, Brazili 4-1. Korine e jugurës. Deshna të rëndë në fundën një kontekst tjetër. Lërek, vishë një fundë. Ka një tendencë, mos me afrin mund, para shqiptarëve, flamur një Kosovë. Një tendencë që gjithë të shpunit me mohu këtë kutë. Patoshi, po vetë Saliu, Vokri dhe gjithë këta tjetë kanë luftuar bashkë me ty për këtë komptare. Që që, vishë deshna, qëfar konotacioni me dhonë këty në lojtarëve tonë që përflasëm? Ne e përmenë shumë mirë, ne duhet gjithë jemi të lumëtur me çdo sukses, çdo sportisti, artisti, kineasi në botë që kemë. Mos harroni, çfar efekti kalon Granit Xhaka, Shaqiri, Behrami, Blerim Xhemali në komunitetin shqiptar që jeton në Zvicër. Absolutisht. A dini çfar efekti jashtë zakon shumë kalon? Një gjë. Se vetëm për hajni, më fani, e për droga, sa një në përmenë shqiptarën. Bravo. Ta ja kanë ngrit identitetin nacional nivellin ma të lartë mund shumë Zvicër. Dhe ju redëm Zvicër, atëse e kemi një kampion botë e shqiptarë, Mustafi me Gjermaninë. Po, shkotarë. Mendoj që lejtari maj ma ka qenë se është fështirë me inë në një komptare Gjermane me lujt atje. Në mburëm edhe me Bekim Femion, po shumë pak ka filma Shqipë. Ka kontribue, ka lujt në ishë Jugoslavë. Me gjithatë, Bekim Femio është në një mos produkti këtu, se a i ka qenë antari të atët krajnorë të Kosovës, do më thonë, para se me shku me studiu në Beograd, do më thonë, a i ka marë hopat e tërën, dhëtë me dalu këto kur një bim këtu u jitët, e del edhe, po më dojë fitën famë në botë, e tjetër shka kur dikush pej vëzhlis, prej kur lindë, deri kur kreonë zenitin e karierës, është produkti që ati vende. Fotos Beqiri ka qenë nga peja, na, unë së përfamë së me konë për lindë për këtuit, ka lujtë për... O shku në Malzi. Malzi o shku e, pra asy se nësë kemi qenë gatshën, s'ka egzistu e. E dyta, gjithë lejtartë që...